Prishtin, Vranjerc. Te stacioni policor afër. Ka 4 ari obor, 044-204-413, një kat i ka 110 metra katror me çmim 99.000 euro dhe kat i përdhes 60 metra katror me nxemje qendrore me pelet, salonin e ka, kuzhinën me salon, banjo dhe dy dhoma gjumi. Mundësi për hapjet lokalit, kat i përdhes i ka 60 metra katror, obori është me pem, i rrethakum me gjelbrim, 044-204-13, i ka është si një udhkryq, pra shumë e voliqme për me hap një lokal. Këtu është hymja për në obor me pem, pem të cilat kanë frutat veta, një lojna për fmi, qeshme në obor, dritaret e reja, kati i sa po regullum vitin e kalum, me dy dhoma gjumi, kjo është dhoma e fëmijëve, dhoma e prindërve, banjo moderne e rregullume me tush kabin me maqin teshave, saloni me kuzhin pra trepezaria, nxemja qendrore me radiator me pelet, saloni po ashtu shumë i rregullum i madh, 60 metra katror me siguri i ka, gjamat me rolete, gjamat e plastikës, pra dritaret e plastikës me gjamat duplo, pëmishtja për para, rrugën asfalt,